Alo, përshëndetje, kush telefonon? Telefonon Sharifi nga Suedia. Tregom shpejt, kush nga ministrat na ka përfaqësuar më së miri Kosovën? Donika Gervola veç pja japi begjetit, ma si se ka mora asë në gjinë. Jo, një emër, vetëm një emër më A, Donikës, Donikës. Okej, okay, falinderit. Jemi pak kreativ kështu në shako, ëh. Po bra, po a zemërlirje na. Kjo po mdhimë, qysh, do me thonë vota shkon me dhina. Do me thonë... Pa i gjinavrë. Para me ndonë shkuti që shka me shku. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Për kënë voton, Zoj? Enver Hoxhaj. Faleminderit. Okej. Okay. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Tregom, zotri, cilin nga ministrat e jashtëm ka përfaqësuar më së miri Kosovën? Kush tjetër posa